Më shumë vëmendje dëgjon përgjendjen e pacienteve. E më pas, infektologja Albina Ponusheci Biçaku kontrollon me radhë se cilin nga tre të shtruarit që aktualisht janë të infektuar me COVID-19. Gjendja tyre është stabile, megjithatë ajo ka treguar se kohëve të fundit, numri i të prekurve me këtë infekcion është në rritje. Pacientet në ambulancën e pranimit kemi domethënë numër më të shtuar, domethënë sepse për momentin përveç se kemi raste të infeksionit me COVID-19, në njëtën kohë kemi raste edhe me influencë. Sa i përket COVID-19-s, pra e kemi mësuar që e kemi disa val gjatë vitit, kështu që këtu pak na u kam përputh tash vala e COVID-it me valin e gripit sezonal. Edhe numri kosovareve që po kërkojnë ndihmë mjekësore në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, muajve të fundit është rritur. 30-40 pacientë kanë kërkuar ndihmë për shkak të virozave stinore. Mirë, po në mesin atyre virozave stinore, në qendrën kryesore këtu të mjekësisë familjare bëhet edhe testimi rapid apo i shpejt për COVID-19 dhe disa kanë dalë ato me insistimin e mjekut që të bëhet testi kanë dalë COVID. Përzierja e gjendjes gripoze me virusin korona, po i shtyen qytetarët që të kryejnë testime për të verifikuar nëse janë të infektuar apo jo. Këtë ka konfirmuar Besa Canhase, shefja e laboratorit në QKMF-n e Prishtinës. Paraqitja e rasteve pozitive dhe qytetarët i ka friguar dhe janë të bëhet teste më shumë. Që muaj janar kena pas 406 teste janë kry, prej aty në 36 pozitiv. Muaj shkurt, 592 teste, 112 teste pozitiv. Brenda 24 orëve, një qytetar ka vdekur si pasojë infektimit me COVID-19. Derisa janë raportuar edhe 13 raste të reja duke quar në total, në 202 numrin e rasteve aktive në vend.